Mirëkthyer në këtë pjesë të dytë të vizionit të pasdites dhe jemi me një zonjë e cila, siç e thash, edhe në nisjet e emisionit, është e vetmja fizioterapiste në një ekip futbolli në Shqipëri, e dyta në Europë madje. Mirë se vjen Alma Angjësh, kënaqësi. Para se të nisim bisedën, do ndjekim një material pikërisht për këtë karrierë që ke patur në futbollin shqiptar. Ndjekim. E vetmja, e guximshmja, ajo që ka thyer çdo paragjykim për profesionin e saj. Alma Angjo, e para grua në Shqipëri dhe e dyta në Europë që shërben si fizioterapiste në një ekip futbolli. Që në fëmijëri, Alma ka qenë lidhur me sportin, në fillim si atlete për të paktën 10 vite radhazi, derisa një lëndim i tendinës së saj bëri që ajo të ndalonte. Në këtë mënyrë, këputja e tendinës u bë shkak që Alma të lidhej me sportin në një mënyrë tjetër, me rolin e fizioterapistes. Fuqia e Almës në fushat e blerta të futbollit ka bërë që të shmangen shumë fatkeqësi dhe jeta e lojtarëve të mos rrezikojë. Sot, ajo vjen në vizioni pas dites për të rrëfyer emocionet dhe sfidat e profesionit të saj dhe marrëdhënies me sportin. Ne dim në fakt që në Shqipëri ka qenë pak e vështirë që të pranohet ose të kuptohet që edhe një vajzë mund të ketë preferencë për futbollin. Si ka qenë dëshira jote për të qenë pjesë në këtë sport, Alma? Si ka nisur gjithçka? Nuk mund të them se gjithçka nisi drejt futbollit. Unë kam qenë shumë e lidhur me sportin, siç e pam tek inserti, kam qenë atlete për 8 vjet me yllin e kuq në atë kohë, po gradec dhe pastaj kur isha në shkollë të lartë, isha tek Dinamo. Këputja e tendinës të akilit bëri që unë të isha pjesë e fizioterapisë time në rrëth parë intensive dhe pastaj duke qenë me grupin e fizioterapistëve brenda shkollës. Kjo ishte nxitja që fillova të jem duke menduar që atlete nuk do isha më, sepse në atë kohë nuk ishin këto aparatura, nuk ishte kjo, ky zhvillimi i fizioterapisë. Ndaj mbeta tek pjesa e fizioterapisë. Fillimet e para kanë qenë pak, me fjalë, tek tuk. Punoja për miqt, për veten time, për njerëzit e afërt. Një ditë vjen profesori i ekipit voleybollit, femra, po Gradec, kërkoi të shikoja disa vajza, aty mbeta. Nisi gjithçka, ishte ai hapi i parë. Më pas vjen kombëtarja e voleybollit femra në Pogradec, e cila kryen fazën përgatitore për kampionatin balkanik. Dhe aty më bëu oferta e parë. Dhe janë gati një vit, gati një vit aty, dhe rikthehem në Pogradec. Ndoshta është qyteti që unë e dua fort, sepse aty kam ëndrat e fëmijërisë, kam jetën, kam familjen, kam çdo gjë dhe ndoshta është edhe ajo qetësia që ti jep kjo pjesë. Duke qenë më i qetë punon ndoshta edhe më mirë. Mirë, një pyetje para se të kalojmë te detajet e karrierës tënde si fizioterapiste që të ka bërë edhe të veçantë, duhet të thënë në Shqipëri, në momentin që kuptove që nuk do të ishe më atlete. Unë besoj që ka edhe një thyerje të brendshme, sepse ti ke qenë e lidhur me atletikën. Si ka qenë ai moment, si e kujton? Ajo ka qenë trauma më e madhe. Një javë tërë shoqet më vinin në dhomë, sepse dhe ne iknim më rallë në përshpia, duke më ngushëluar atë pjesë, por për mua ishte traumë. Të thonë që ti nuk do të vraposh për disa vjetë, do ecësh duke çaluar, ishte një thyerje brenda vetes, por e gjeta forcën, për të dalë pak mbi mjekët, ndoshta ishte pak gabim, por që duke bërë atë rehabilitimin sportiv, arrita dhe të vrapoja disi. Ndoshta sot vrapoj prap. Sot je prap, por e ke profesion të parë fizioterapin, apo jo? Si u prit vendimi jut për të qenë pjesë e fizioterapisë dhe për ta patur edhe si profesion? Teksa u nis gjithçka nga vetja si një kurë për ty, në fakt, po më pas vendose që ti ishe ti ajo që do t'i jepë kontributin si fizioterapiste. Ndoshta unë u rita me këtë pjesën e fizioterapisë, sepse stërgjyshi im ka qenë fizioterapist. Ka studiuar në Turqi dhe më pas në rrethin tonë ndoshta ishte dhe unë urita duke parë. Ishte një fushë e njohur. Një fushë e njohur, urita duke e parë atë pjesë. Por as nga familja dhe as nga njerëzit nuk mund të mendonim dot që
unë duhet isha fizioterapiste. Dhe gjyshi ka qenë i pari nga ata që thosht, ik, se nuk e bëndot. Sepse ndoshta ka dashur të kishte një nip në piesën e fizioterapisë. Sa të vriste kjo? Se nuk është bukur të dëgjosh që ndoshta djemt mund ta bëjnë më mirë se sa vajzat. Bukur nuk është asnjëherë të dëgjosh që femra është gjithmonë poshtë. Por unë me atë pjesën që kam qenë çapkën e gjithmonë, gjyshi më nxirrte këthe, unë i dila nga ana tjetër dhe ja që ngeca aty. Mësova ndoshta disa ilera që gjithsecili nga ne duhet të kishte. Por nuk mendova në atë kohë që unë do të isha pjesë e fizioterapisë. Dhe në momentin që kam vendosur për të dhënë diçka nga vetja, ditën e parë sinqerisht kam nguruar. Duhet bëja fizioterapi një vajzë që kishte bërë një operacion shumë të vështirë në shtyllën kurrizore dhe kur më kanë ardhur kam thënë do shoh, do pres, nuk e di. Nuk e dija sepse mendoja a do isha e aftë për të dhënë atë që unë duhet të jepja. Por fati bëri që ajo të dilte me sukses. Dhe si që tash, ishta pjesë e volejbolit. Sa vjeç e ke qenë kur fute në fizioterapi dhe që ta praktikoje? Pasi kisha lindur dhe vajzën e madhe, ndoshta isha tek të 30-të. Tek të 30-të. Ta rriti gjyshi ta shihte këtë sukses të jo, në nuk arriti, fizioterapi? Nuk arriti ta shihte, por tezet e mia, sepse janë kanë qenë femra në shpinë tonë, gjithmonë thonë, vetëm ti e trashëgove pjesën e gjyshit tonë. Jo vetëm që e trashëgove, por edhe thyve një paragjykim shumë të madh që mund ta bënte vetëm një djalë fizioterapinë në futboll dhe sot madje ke shtruar rrugën ndoshta edhe për shumë vajza të tjera të cilat duhet të jenë pjesë e fizioterapisë në një ekip futbolli apo jo. E ndjen veten krenare tani që i thyeve të gjitha këto paragjykime? Me këto që po më thoni thjesht po kaloj vërtet një emocion të madh. Ndoshta nuk e kisha menduar që do isha pjesë e futbollit. Një vit tër, të gjithë ishin skeptik për mua. Dhe më lanë, si në të gjitha ekipet, fizioterapistët janë dora e dytë. Me fjalë janë prapa skenës, si që janë regjizorët këtu. Edhe pse kanë një kontribut shumë të madh. Po, dhe mua asnjëherë nuk më besuan atë të qenurit në fushë. Ishte diçka e vështirë për ta. Një ditë të bukur i kam thënë, po pse mos dal? Jo, nuk do dalësh. Një ditë doktori, i cili unë isha mbrapa ti, ikë në Amerikë. Kështu që vendi ngeli vakant, askush nuk po e merrte përsipër, ndeshja ishte dhe unë duhet të hyja në fush. Ishte momenti jo. Ishte momenti. Momenti. Si ke përjetuar në atë moment? Nuk kam pasur frikë. Sepse pjesën që do të bëja brenda fushës, e dija që e zotëroja. Frikën e vetme kam pasur tek tifozeria. Si do të më prisnin? Ishte diçka që nuk ishte parë një femër e futur brenda në një fushë futbolli. Po. Mendoje që do të kishte paragjykime? Pa tjetër që po. Dhe pati. Nuk është se ishte shumë e lehtë. Pati për pjetat, atë pjetat e veta, por... Si u reflektuan këto paragjykime? Kishte komente të thonë gjëra që kanë vrarë në ato? Në Pogradeci jo aq. Edhe pse është qytet i vogël, ndoshta më njihnin para shumë kohësh. Ndërsa në rrethe po. Në rrethe ndoshta kam pasur edhe sharje. Cili ka qenë komenti që të ka vrarë më shumë edhe që ende sot e mban mend? Ndoshta është pak vulgar për të thënë, por moj ti ku po shkon? Dhe kuptohet, pika, aty jam ndjerë keq, me gjitha të kam ullur kokën, në kuptimin, jo të ullja kokën dhe të nështroesha, por për të mos ju këthyër përgjigje, sepse ndoshta heshtja ishte përgjigja me e mirë, moneda me e mirë për t'ju dhe në aty. Por të vazhdoj e punën, ishte akoma një përgjigje me e mirë. Ajo ishte edhe me e mirë. Ndërsa, në një ndeshje tjetër, ka pasur një situatë që vetë sportistët e ekipit tjetër, thanë, këtë ne do t'a lodhim aj shumë sa zbët. Dhe ndeshja shkoi aq fort, sa ta duke goditur, normalisht ekipi im do binte, unë isha e detyruar të futesha ndoshta dhe 30 herë në fush. Kanë qenë disa gjëra që vërtet ndihesh jo mirë,
Por ka pasur dhe raste, ka pasur dhe raste. Në faktë në fillim e që emri jot nuk ishte ende ndër emrat e lakuar si fizioterapiste, si të kanë pritur? Ekipim kanë mbështetur. Dhe sot e kësaj dite në brenda ekipit jemi si një familje. Dim të gjitha problemet e njëri tjetrit, gëzimet e njëri tjetrit. Ndoshta unë di edhe pak më tepër sepse tek pjesa që në të gjitha ekipet, në gjitha quhet infermeria, që gjë që unë zot apëlqeja kështu, do të apëlqeja vendi fizioterapis apo vendi mjekësis, kabineti mjekësis, si që ka bota, vinë shpesher sportistët dhe japin atë që kanë brenda tyre. Ndoshta tregojnë diçka më tepër nga vetja. Kjo ndodhet edhe nga i gacmimi që i bëj unë shpesh. I gacmoj sepse e shikoj që janë të mërzitur. Ata fillojnë tregojnë. Mendoj që në të gjitha klubet sportive duhet të kenë, qoftë edhe futbolli dhe ekipet e tjera duhet të kenë nga një psikolog. Gjë që do t'i ndihmonte shumë ekipet për të ecur përpara. Që ndonjëherë bëhet pjesë e familjes ekipit dhe është fizioterapiste që jep ndoshta edhe këshillat psikologjike, pra është kështu çdo gjë kthehet në miqësore, besoj apo jo. Patjetër, patjetër. Raportet të kalohen jo vetëm punë. Besoj sidomos kur kaloni edhe shumë kohë. Cili ka qenë momenti më i bukur i yti në fushën e blerë, edhe si fizioterapiste flas? Që e kujton me shumë krenari për atë që ke bërë. Ka pasur disa, në fakt. E para ka qenë, kur unë kam qenë Shkodër, kam hyrë në fush, ndoshta ka qenë ndeshja e dytë jashtë rrethit, aty jam pritur me duart rokitje. Me duart rokitje? Me duart rokitje. Mendoj se prania e femrave, duke parë futbollin, ka bërë që atje të jenë të dashuruar me sportin dhe nuk ju duk tabu futja ime në fush. Njëkohësisht, situata, ka pasur dhe situata të vështira në fush, si që ka qenë goditja e njërit nga lojtarit e mi para dy sezonesh, e portierit Aliu, ku një sulmusi skuadrës kundështare, godet në kokë, janë futur papritur dhe Shkumbinit, ka qenë, janë futur djalin e gjetëm në gjendje të fikti, me atë që qetësinë time e riktheva, por gjëja që më ka ngelur në mendje ka qenë momenti kur ai thotë fitoni, pa unë po vdes. Dhe këtu kalon përsëri në gjendje të fikti, kjo ishte një situatë edhe më e vështirë, por u menaxhua nga stafi, arriti djali u përmend, sot është mirë e bukur dhe vazhdon lojën me ekipin e Skënderbeut. Momenti që jam gritur dhe jam drejtuar nga tribuna, normale nuk ishte se unë po mendoja shumë gjatë se çfarë kisha përpara, isha thjesht e futur natë, kam dëgjuar një duart rokitje shumë të madhe nga të gjithë stadiumi. Po ke shmangur një tragjedi, kështu që duart rokitja ishte pak. Patjetër, patjetër. Gjithashtu edhe para disa javësh ndodhi e njëjta situatë. Po që e menaxhuam. Shumë modeste, Alma Anxho, gjithmonë, edhe për të folur për veten, por edhe në rrugën që ka patur në këtë fush. Ne jemi në minutat e fundit, unë e di që para disa muajsh ti ke humbur një person shumë të dashur për ty, një person që besoj ka qenë edhe mbështetja jote shumë e madhe, sidomos kur edhe në fush, ndoshta të kanë hedhur këto komente që s'kanë qenë as pak të pranueshme, ndoshta, për një burr, një bashkëshort shqiptar. Ka qenë ai mbështetja jote më e madhe? Po, a i ka qenë një nga mbështetësit kryesor, së bashku me prindrit e mi, edhe vajzat e mi, që asë njërë nuk më thanë lere këtë punë, dhe ndoshta do njërë kur kam qenë duazuar që të iki apo jo, ata më ka thënë vazhdo. E ke menduar, Alma, që mund të alosh fizioterapi? Dikur e kisha menduar, por shtysa që më thajmë shosh ishte ajo që mund të vazhdoja. Shpreja e ti ka qënë, njerëzit do të flasin. Edhe si kur të vesh një perqe dhe të mbulohesh e gjitha, për sëri do të flasin. Duart janë të tuat. Unë jam i mendimit që ti duhet vazhdosh. Ndaj, ta shti vetos vet. Dhe nga i moment, vendosa që mos largohem. Ndoshta një ditë do largohem, si të gjithë, si që është procesi jetës, por prap do t'jem bështetje
për të rinjtë që do të vinë. Jam e mendimit që shumë vajza duhet të ofrohen. Duhet të ofrohen pranë ekipeve sepse ulin shumë tensionet. Dhe të ulësh tensionet një fush, qoftë futbolli, voleybolli apo kalojmë direkt fair play dhe duke pasur një fair play kemi lojë të bukur. Si do të bënte sot të ndiheshe nëse do të mësoje që ka vajza të tjera, të cilat do të jenë fizioterapiste. Do të ketë një lloj krenarie që ti ke që në para ke pritur komente jo të leta. Kam dëgjuar që sot ka disa vajza të cilat janë pjesë të ekipeve, ndoshta të ekipeve zinxhir, akoma nuk janë në atë hapin që un jam sot. Por mendoj se ato do ta, ndoshta do ta çojnë edhe më përpara, më tej pjesën, ndoshta rruga është hapur dhe vërtet un jam krenare. Rruga ka qenë në një farë formë e shtruar edhe nga ti, sepse nuk ka qenë e lehtë në një moment që mund të konsiderohej tabu. Ka qenë besoj edhe një shtys shumë e madhe dhe meriton që të quhet bashkëshort fisnik, burr fisnik, ai që të ka mbështetur dhe nuk është ndalur dhe të ka thënë që ta vazhdosh profesionin që ti e ke patur për zemër. Unë të falenderoj shumë Alma që ishe në vizionin e pasdites që ndave këto momente që besoj për karrierën tënde kanë qenë shumë të rëndësishme dhe mbi të gjitha që siç e thash ka qenë shtys edhe për shumë vajza të tjera të cilat duan të jenë e këtij profesioni. Ju faleminderit juve. Ishte kënaqësi shumë e madhe. Do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare. Rikthehemi vetëm pas pak sepse do të kemi prapa skenat e këngëmoj.